Rikthehemi në pjesën e dytë miq në fshatin Gorishovë, problemet janë të shumta. Problemi kryesor është rruga. Rruga nuk do koment, mjafton të kaloni te kjo rrugë 2 kilometra nga rruga nacionale, pra nga autostrada. Deri në qendër është e shkatërruar. Banorët bëjnë 10 kilometra për të bërë të njëjtën rrugë që do duhet ta bënin vetëm për 2 kilometra për dalë në rrugën e madhe. Apo jo? Po. Tani, tani më thanë që të gjitha rrugët janë bërë. Të gjitha janë bërë, të gjitha lidhjet me autostradën janë bërë. Kurse vetëm këtu te ne, po ne nuk kemi problem vetëm për rrugën. Ne tatimet, ne i paguajmë me fjalë, tatimet i paguajmë një lloj si qyteti. Taksa, tatimet gjitha. Ndriçim, gjelbërim, shkollë, shkollë, pastrim, pastrim, i paguajmë të gjitha. Ka kazana plehrash këtu se unë tu s'pashë te kjo. Po atë do të thosh. Pa jo, që ka një kazan këtu. Na i hoqe kazan të plehra. Hajde, Hajde shikoj. Dhe edhe atje s'ka, vetëm ky kazan. Vetëm ky kazan. Ne jemi fare ne. Edhe na thon, po qysh na thon? Nxirre thot tre herë në javë thot, të hënë thot, të mërkurë thot, shtunë thot. Këtë nxirr, nxirr thesin. Thesin e merr qeni. Po thesin e merr qeni edhe hap qeni rrugës. E, vetëm mbeturina është te rrugën. Iku kjo, e rrugës. Ne kemi përruan. Po, mbaje pak afër. Ne kemi përruan për faqe të zezë. Naftë, solari i gjithë. Nga vjen solari? Fabrikat që bëjnë vaj. Nafta. Ter, unë kam, kam dhe. Unë kam pasur kopen me 100 kokë dhe. Po sot? Sot kam 20 kokë. I zhduka për arsye se s'ka ku pinë ujë. Unë s'kam ku pi ujë vetë. Po ju kanë bërë ujësjellës, apo? Ça ujësjellëse, ujësjellëse pa i shiko ato depo ti? Me breshka brenda me minje me ça s'ka. Ata s'e themi dot se duhet dhe ta shohim, po se do na thonë pastaj që hapni, hapni panik po. Po ika shikoj. Pa parë nuk do të flas. Po ika ika janë për faqe të zezë. Janë për faqe të zezë. Ju s'e pini ujin? Po ça uji vemi mbushim në lum. Te pompat. Mirë ti që ke kosht, po që e pina i pa. E kupton sa e blejnë? Pina i pi ju afri. Ne i kemi të gjitha këtu me fjalë. Për tokë të gjitha. Po energjinë elektrike, pamë ca shtylla gati duke rënë atje prej druri atje. Ja, këta kanë, ja, para 3 ditë. Unë kam kam vëllan. Na than do i bjem. Ka dyqanin aty poshtë. Po. E mbylli dyqanin. Se kalon 6 mishi. 100 herë kemi bërë me fjalë kërkesë ta heqin shtyllën atje. Jo, nuk e heqin. Vijnë ata, ça bëjnë? Se kanë mbjellë një arre, po arra është mbjellë para 96-ës. Para linjës. Para linjës, se të çojsh linjë. Linja u çua më mbrapa. Edhe, kuptoj. Edhe dyqani është me letra. Ai thot me fjalë që vjen prena i deg arre, edhe nuk e po, heq. Po prena arre më dy kratë kështu atë e kanë lënë kështu. E kanë lënë si tunel. Fryn era fap ato pa drita ne me tërnatën. Të gjitha me fjalë, të gjitha këtu janë për faqe të zezë. Këtu jo fëmijët që s'kthehen, po do ikim ne. Po ku do vemi ne të zezë? Do ikim mbas fëmijëve.